Eni përshëndetje, të pritshme këto masa sigurie për të ndaluarit e një skandali që ka trunditur gjithë qytetarët. Përshëndetje, Esmeralda, në fakt nuk janë të pritshme për sa kohë ndaj tyre e rëndojnë akuzat të publikimit të dhënave sensitive të qytetarëve shqiptar, por nga ana tjetër është rëndësishme fakti për të bërë me dije se masat në fakt janë marrë ditën e shtunë, por vetëm gjatë ditës së sotme janë bërë publike për mediat, e lidhur kjo edhe me një mungesë interesi nga ana e mediave për shkak se ditën e shtunë ishin zhvillimet në Partinë Demokratike që kanë sfumuar, po themi kështu, këto masa. Gjyqtari i çështjes që ka dhënë këto masa, pra duke liruar të 4 personat e arrestuar nga policia dhe prokuroria pas një hetimi 2 javorë, është gjyqtari Artan Gjermeni, ndërkohë që mbetet ende për të sqaruar fakti se kush ka qenë qëndrimi i prokurorit Artan Lulo, i cili është edhe prokurori i kësaj çështje, dhe kush ka qenë kërkesa e tij në rast se ka qenë dakord që të 4 personat e arrestuar të lirohen apo ndaj tyre të caktohen pikërisht këto masa të buta sigurie, siç janë 3 masat arrest në shtëpi dhe për punojësin e tatimeve specialiste Nene Qiriako, një masë edhe më e lehtë siç është ajo e detyrimit të paraqitjes dhe pezullimit nga detyra. Në bazë të dosjes hetimore Esmeralda, rezulton se ka qenë Nene Qiriako pikërisht ajo që ka siguruar të gjitha të dhënat, dhe më pas me anë të disa emailëve, madje duke përdorur dhe emailin zyrtar të punës, ja ka kaluar këto të dhëna kolegu të saj, specialisti tjetër të IT-s Andi Agaraj. Më pas hetimi ka zbuluar se ky shtetas kundrejt shumave që variojnë nga 20.000 deri në 30.000 lekë ka shitur këto të dhëna shtetasve Endri Ekonomi dhe Klodian Sota, të cilët janë punonjës në sektorin privat. Duhet theksuar dhe fakti që ndonë se janë vendosur këto masa të buta sigurie për 4 personat, hetimet do të vijojnë për të parë nëse kemi edhe personat e tjerë të përfshirë dhe kush ka qenë realisht qëllimi që janë shitur dhe janë marrë këto të dhëna. Nga ana tjetër, në dosjen hetimore theksohet edhe fakti që punonjësja e IT-së e tatimeve Eni Qiriako në momentin e parë që është vënë në dieni të faktit se këto dhëna pikërisht që ajo i kishte kaluar kolegu të saj, ka vënë me njëherë në dieni e prorin e saj drejtorin e IT-s në drejtorin e përgjithshme të tatimeve, zotin Ervin Muça, për të cilin gjithashtu ka hetime pasi ky shtetas është proceduar në gjendje të lirë. Po, Eni, prokuroria është mjaftuar me këtë masë apo do të apeloj një gjithë të tjilë? Sigurisht që e par në këtë këndvështrim, prokuroria nuk mund të jetë dakord me këtë masë dhe mund të kemi edhe një apelim të vendimit të dhënë nga gjyqtari i gjykatës Tiranës Artan Gjermeni, por nga ana tjetër duhet parë dhe duhet, dhaj thashe, duhet theksuar dhe duhet parë se kush ka qenë qëndrimi i prokurorit Artan Lulo, nëse ka qenë pikërisht me kërkesë të tij ky vendim apo gjykata ka vendosur ndryshe dhe prokurori mund të ketë kërkuar që të vijojë masa e arrestit me burg pas arrestimeve që u kryen në flagrancë nga prokuroria dhe policia e Tiranës, por ne ende nuk kemi marrë një përgjigje nga prokuroria se pikërisht kush ka qenë qëndrimi i organit të akuzës lidhur me këto shtetas.